Qëllimin e kësaj ndeshje mjaft interesante. Fitore për leadership. Drita ka mposhtur Prishtinën për të rikthyer në pozitën e parë. Në derbin e gjirës së 30 intelektualet ishin më të mirë, por që dallimi u bë nga vetëm një gol i shënuar. Atë realizoi në fundin e pjesës së parë Kastriot Selmani. Rastet për gol nuk munguan as në vazhdim të ndeshjes, megjithatë ky gol pati vlerën e 3 pikëve për Dritën që rikthehet në vendin e parë me 60 pikë, kurse Prishtina zë vendin e 4 me 41 sosh. Sfidë shumë interesante ishte edhe ajo mes Ferizajt dhe Malishevës, të cilat luftojnë për mbijetesë. Vetëm pas 12 minutave, vendasit mbetën me një lojtar më pak në fush. Ndërhyrja gardianit Marko Jovanovski u sankcionua me karton të kuq. E kjo e lehtësoi punën për Malishevën, që shfrytëzoi përparësinë në teren për të kaluar në përsi me Ronald Sobovallen. Edhe pse me një lojtar më pak, Feriza i gjeti forcën për të barazuar rezultatin me golin e bukur të Betim Haxhimusës. Por pak para fundit të ndeshjes, shënuesi më i mirë i Malishevës doli sërish në skenë. Ronald Sobovalle me këtë depërtim individual realizoi golin e dytë personal, duke vullosur rezultatin Feriza 1 Malisheva 2. Të dielën në program zhvillohen 3 ndeshje të tjera. Gjilani Drnica, Lapi Dugagjini e Ballkani Trepça 89 kompletojnë xhirën e 30. Feriza 1 Malisheva 2.